Publiku nuk të hedh poshtë kollaj. E pra, Ka treguar ndër edicione. Se ju mbajti të dyve. Se ju mbajti të dyve nga frika. Po iku Aldo. E kam thënë unë. Pra, Para se ta thoshte, unë thash dora ka dajtë baklava. Thash i ka mbajt të dy te klipi. I ka mbajt të dy nga frika. Po doli Aldo e ka mirë me Jozi. Po doli Jozi e ka mirë me Aldon. Ej, se mos e thua, o Egli, se mos e thua që do të thotë antagonist. Ja ka thënë Lori pra. Ku ja tha? Lori, pse ja the? Ja the antagonistën, ja the. Ka dinamik Jozi me ty? Ti s'ja ke thënë, ti e përbosh, tu jesh në prerë te ajo. Jozi me ty. Ime ik. Po flisa me ty. Po lëme, ku ka arrit Gerta Gixhari? Ku ka arrit Gerta Gixhari? Moj, për syrin tim, ka kaluar gjithë ato nominime. Pse Lori! jo? Pse mos ta Lori, përgjigje gabuar. Prandaj ike se s'pëlqeu. Jo, e di pse iki Gerta. Prandaj ike nga Lori. Prandaj ike nga Lori se E s'pëlqeu. di pse iki, do ta tregoj pak. Jo, i thash pak Sepse me vonesë të ngresh tonin nuk t'ja tani. kushim ty pa më përgjigjur për antagonizmin. Po qëndron koherente. Okej, vazhdo fli. Mësoje mirë me Lori. Fli këtë javë, s'ka Ta problem. mësoj Lori, pastaj Fli, fli hajde. këtë javë, fli këtë javë. Koherenca. Tani Koherenca. çfarë?